A ka ndonjë urtësi se pse ajeti i Borxhit është ajeti më i gjatë i Kur'anit? Normalisht që Zoti ka urtësi të mëdha në çdo gjë që ka shpallur, po ndoshta kjo ka një urtësi për të dhënë me kuptuar çdo muslimani se çështja e Borxhit është çështja shumë delikate dhe shumë e ndjeshme, dhe që Zoti i Madh në çdo gjë mund tolerojë, po Borxhin që i ke tjetrit nuk ta fal, po nuk ta fali tjetrit. Dhe ne kemi raste sa të duash nga profeti alayhisalatu wassalam, i cili tërhiqet nga xhenazja dhe nuk do t'ia fali xhenazën një personi i cili kishte ndruar jetë dhe ishte me borxhe. Kështu që çështja e borxhit në Islam është çështje që rëndon shumë. Shehidit, nëse vdes në fushën e betejës, Zoti do t'ia fali gjitha gjunat që ka bërë, përveç nëse ai është me borxhin nuk ia fal Zoti i gjithësisë.